Mos më vër kurrë në një pozitë ku duhet të të tregoj sa i pamëshirshëm dhe i ftohtë mund të jem. Mos e sprovo durimin tim, sepse mund të jem njeriu më i sjellshëm dhe më i ëmbël që ke takuar ndonjëherë. Por sapo të arrij kufirin tim, do të më shohësh të bëj gjëra që askush nuk do ta kishte imagjinuar se isha në gjendje t'i bëja. Unë jam një individ kompleks, i aftë të shpreh si butësinë, ashtu edhe ashpërsinë, sipas rrethanave. Mirësia ime nuk është dobësi, por një zgjedhje e vetëdijshme. Megjithatë, mos e nënvlerëso forcën që fshihet pas qetësisë sime të dukshme. Durimi im mund të jetë një vlerë e çmuar, por edhe ai ka një kufi. Kur ky kufi të tejkalohet, përgatitu të shohësh një anë timen që ndoshta nuk do të doje kurrë ta njihje. Vendosmëria ime për të mbrojtur veten ose ata që dua, mund të shfaqet në mënyra që befasojnë këdo që guxon të sfidojë vendosmërinë time.